Ata, të urtët gjer në dhimbje, shënim për ditën e mësuesit, nga Leonard Veizi. Duke kaluar në përmend këtë sentencë, modifikuar në bazë të vargjeve që njohura të Kadaresë, nuk është e vështirë të kuptosh gjithsesi se fati tyre në vite ka qenë njëjtë, i njëjtë si atëherë kur Petro Luarasi jepte mësimet shqip në terror, si atëherë kur Migjeni dërrmuar nga sëmundja merrte rrugën e gjatë me biçikletë, dhe si më pas në epokën e luftës kundër analfabetizmit. Sot, në miveçarin e ri, e vetmja përparësi është se për të shkuar deri tek dera e shkollës, ekziston mundësia të marrësh një makinë modeste. Është kjo pjesë e sakrificës njerëzore për të dhënë nga vetja atë që u duhet ai shumë njerëzve? Pak dritë. Po, pak dritë. Janë mësuesit, të klasave të para dhe të viteve të treta të gjimnazit. Janë ata të parashkollorëve. Pedagogët e universiteteve janë gjithashtu. Janë mësuesit e fshatit që presin me autostop makinat e rastit për t'u kthyer në strehën e tyre, apo mësuesit e qytetit që nxitojnë për të kapur autobusin e pistës urban, ku shoferi arrogant mbyll tyret elektrike dhe largohet indiferent nga stacioni, duke treguar orën, sepse i vajti koha e lëvizjes dhe dispeçeri ka mundësi të vendosë një gjop të majme. Në të njëjtën vlerë, në mes të kryeqytetit apo në fshatin më të largët të Republikës, ata janë mësues dhe mbeten gjithmonë të njëjtë, të pandryshueshëm njëkohësisht, idealistë të pandryshëm, që në jetën e tyre rreken të bëjnë të vetmen gjë, të japin mësim, të jenë aty midis nxënësve të tyre, që rrjedhin e rrjedhin vazhdimisht si ujë të një lumi të frullshëm për të ndryshuar çdo vit. Janë ata që vazhdimisht sakrifikojnë nën motën e gjithëhershme dhe të pandryshueshme të një mega ideje, nxënja e dijes së pafund. Ndërsa pjesa tjetër e shoqërisë kujtohet rrallë për ta, dikur në një shtator dhe në 7 mars, tani akoma më rrallë, vetëm në 7 mars. Një shtator i prekohësh nuk ekziston më. Është vendosur edhe është ndërruar në diçka të pakuptim dhe gati ilegale. Nuk e ka më simbolizmin e një dite të veçantë. Por edhe kjo kujtesë ka diçka të cunguar dhe paradoksale, madje shumë fyese kur pranohet si e tillë. Është rasti kur prindër dhe nxënës bashkë nxitojnë të bëjnë dhuratat e festës, jo më një lule naturale, një libër prozaik të Saragamos, por një varse floriri, një iPhone X apo më shkurt akoma, një zarf me të holla me të cilën mësuesi kujdestar mund të bëjë çdo çefi. Është fabrikimi mostër i prindërve për të shqyer një korrupsion alarmant dhe atyre mësuesve që luajnë rolin e viktimës për ta pranuar gjithsesi ndihmën sociale nga parëllinë e rinj të Shqipërisë, që kanë çuar fëmijët të nxënë në shkollë. Dhe nëse ata mësues që pranojnë këtë korrupsion të modifikuar, do t'i kthenin mbrapsht uratat me vlera ekstreme, padyshim madhështia e gjithë korpusit të mësimdhënësve do të shkonte në pjedestal. Askush nuk ka nevojë për një përkrahje të tillë sociale. Thjesht duhen politika më të drejta në ndarjen e të ardhurave. Por duket se rendi i gjërave nuk të lë shumë për të besuar, sepse akoma më tej, zyrtarët e lartë të administratës shtetërore mendohen mirë kur u bie mundësia të kujtojnë këtë shtresë të shoqërisë, sepse në të gjitha rastet u duhet të kujtojnë gjithashtu se janë pikërisht ata më të diskriminuarit në nënpunësve të shtetit, duke qenë më aktivët njëkohësisht. Dhe kjo është vetëm njëra anë e medaljes. Ndërsa ata vetë mësuesit janë gjithmonë në një lëvizje të pandërprerë për të vërtitur në 45 minutat e orës së mësimit me të gjithë kapacitetin e tyre për të duruar njëkohësisht mes energjisë së pashtershme të dhënjes së mendimit të koncentruar dhe një zilje celulare që tringëllon në kulmin e patosit. Më pas, tringull një mesazhi nëpërmjet postës elektronike që i vjen një nxënësi të pabindur ku përveç befasisë acaruese ju kujton se jeta jashtë mureve të shkollës është më e ashpër nga magjia që i rrethon në foljen e tyre. Jetojmë kohë me probleme. Kështu ka qenë gjithmonë në fakt, me nxënës më pak të bindur, me djem që tentojnë të mbajnë armë shehur në bluzë apo vajza me veshje ekstravagante e që mezi presin të përfundoj ora e mërzitshme e historisë së Shqipërisë, për të shkuar turavrap në pubin më të afërt. Dhe atje, të çliruar nga bezdia, të kenë mundësi të shfryjnë ndaj mësuesve të tyre të egre kërkues, e të dehen me paratë prindërve, duke pirë alkool e tymosur nga pak marijuanë. Ndërsa ata, mësuesit, të urtë të thjesht deri në dhimbje, i drejtohen arkës së financës për të marrë në sportelin e saj rrogën modeste me të cilën mbajnë familjen. Ironia e fatit. Jetojmë vërtet kohë të vështira, por kështu ka qenë gjithmonë. Dhe kur luftohen alfabetizmi me aksion të përqendruar, më tej se kaq, kur Migjeni shkonte me biçikletë nëpër shi për të dhënë mësimin e vyer nxënësve të tij. Dhe akoma më larg, kur Petro Luarasit i duhet të vdiste në këmp veç për të hapur një shkollë shqip. Por jetojmë gjithashtu kohë reformash të pamëruara, tranzicion që ecën pa ditur të ndalet kund. Ndërsa në drejtorinë arsimore të rrethëve, rradha e mësuesve të papunë që presin të zëvendësojnë qoftë edhe një të sëmurë rritet çdo ditë. Por rritet çdo ditë dhe numri në alfabetëve çuditërisht. Vazhdojmë të jemi vendi ekstremeve të panumërta. Por ata vazhdojnë të jenë të thjeshtë, të urtë janë gjithashtu. Dhe zëri nuk u ndihet. Nuk ndërmarrin greva urie dhe as timpanëve nuk u bien me zhurmë përpara kryeministrisë. Vetëm se duket sikur mes asaj qetësisë së brisht dhe fisnikërie për të mos u përballur me një stres të dyfisht, armata e tyre thot nën z. Na llogarisni edhe ne. E mes gjithë kësaj lufte të heshtura me z, ata janë atje,
përballë 35 apo 40 nxënësve të një klase që kërkojnë të marrin më të mirën e mundshme, që kërkojnë të përgatiten për të hedhur në jetë. Sot është 7 mars. E ata janë atje, sërish në krye të klasës, mes një gëzimi të lishëm që u jep të drejtën të marrin urime pafund, apo të gëzojnë një tufë luleje nga nxënësit e lotshëm, ndërsa presin që nga Ministria e Arsimit, si gjithmonë, të vijë një mesazh urimi nëpërmjet valve televizive nga zyra e madhe e ministrit të radhës.